është në pikën më të vështirë të karierës së tij. Kështu vlerëson kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, gazeta e përjavshme liberale austriake Profil, në një artikull kushtuar ngjarjeve të fundit në veri. Aleatat më të rëndësishmë të Kosovës, thot Gazeta Austriake, janë gjdo ditë dhe më të atësaruar me Albin Kurtin. Teksa shpjegon se në prapaskenat diplomatike, thuen gjërat të tila si Kurti fletë si një cidi e prishur, me shirit të ngecur dhe shpesh e mbyll telefonin në momentet kyqe në vend që të koordinojt me përvajsuesit diplomatik apo ushtarak, shkruan Gazeta Austriake. Në shkrim thuet gjithashtu se Albin Kurti po i bën shërbim të keqë vetës dhe se është i vetmuar në përpjeket e ti dhe me të cilat veç se po i zolon vetën dhe Kosovën. Por me gjitha të, gazeta austriake profil të reqë bëmendjen edhe në atë se qfar shtetet e bashkuara dhe bashkimi e Europian nuk duhet të bëjnë gabimet e të kaluarës në rëzimin e Albin Kurtit si në kone Donald Trump. Të aplikosh vetëm thumba ndaj Prishtinës mund të ketë pasoja afat gjata dhe të rënda. Albin Kurti mund të radikalizohet, duke e këthyrë populatër me shumicë dërmuese pro-europiane larkë besë, shkruan mëtej gazeta. Veç kësaj duke shkruar dhe për shtimin e pranisë 700 trupave shtes të misionit pakjeruajtës të Natos në Kosovë, gazeta austriake vlerëson se kjo dëshmon se sa serioze është situata në verit Kosovës. Profesori Amerikan dhe njohësi i zhvillimeve politike në rajon Daniel Serwer ka folur për idenë e kërëjministit Shqipëris Edi Rama për organizimin e një konferenze të nivelit e lartë, ku lideret e Kosovës dhe Sërbis zdo të lejoheshin të dilnin nga takimi pa marveshje. Propozim ky që ka marrë për krajen e presidentit të kshillit e Europian Charles Michel. Serwer ka thënë se mund të pajtohet me Edi që problemi që ndronë në krye, por thotë se nuk një dikë që mund të detyrojë Kurtin dhe Vucicin për të marrë pjesë në një samit të tilë dhe për të imbajtur ata aty brenda deri në arritje në i marveshje. Profesori Amerikan tha gjithashtu se përveç kësaj presidenti Serb e ka bërë të qartë se s'ka rëndësi për qëfara i pajtohet, me që është i përgatitur tjedhë poshtë ato sa po të dal nga takimi. Washingtoni dhe Bruxelles as që ankohen kur ai e bën këtë, ka deklaruar server për mediat. Publicistë dhe politikanë i njohë shqiptarë themeluës i partisë reformiste ora, deputeti ku vendit Kosovës që nga viti 2004, Veton Suroj, në një shkrim të tinë thotë se Kryeministri Shqipëris e Dirama, në vazhë dhe adresimeve të mardhoneve mes Kosovës dhe Serbis, ka demonstruar përgushtimin për të ndimuar që të për shkallzim dhune, në mënyrë që të gjitha problemet të zgjide në progresit negociator të platformës Franco-Gjermane. Por Rama një konsisht demonstroj se përgushtimi për të për zhidu një problem madhe dhe i shpërfaqu me bolok, jo të domës do vëndson në mënyrë të dur një urim për problemin. Soroj thot Rama në deklarimet e ti dhe publikut pak nga te u impreti gjuhës qërtuese, kur duaj vlerësuar se shka bën apo jo Kosova në lidhje me shtendosjen e gjendjes në veritë vendit. Publicist shkruan se gjitha kjo t'ingëllon dhe si kur 20 ushtar të këfori të plagosur të ishin raur nga vetë kurti, zveçla, dhe simpatizantët e vetëvendosis e jo nga një organizat paramilitare e lidhur me strukturat e sigurisë në Serbi. Ndo shtat do të mund të akisht e ndimuar më shumë Kosovën, po të ishte kursuir prej tonaliteti dhe përmbajtis e deklarimeve, shkruan publicisti nga Kosova, duke dhe se zbudje e vëllimit të deklarimeve publike të bëra nga Edirama, mbase do të ndimonte për kryimin e apsirës për të dygjuar. Njësi i zhvillimeve politike në Balkan, Daniel Serwer, në një prononcim për media, ka folur për letrën që tëtë të senator amerikan i ka ndërgua shtëpisë bardhë, e në të cilën kërkojnë marjen e masave në rast se Kosova dhe Serbia refuzojnë dhe e situatës mes dy vendeve, kryesisht në veri. A i thotë se në Amerikë dy kratë politikë kanë konsensus për dhe edhe se vazhdimi situatës e njëjtë do të përkejsoj gjëndjenë. Me gjitha të profesori Amerikan thot se nuk me ndonë që Kosova dhe Serbia kanë përgjejsi të njëjtë kur vjen puna të eksituata aktuale dhe që serve thot se buron nga veprimet e Serbis duke filluar nga bojkotimi zgjedhive lokale. I pjëtur nëse ky konsensus i politikës Amerikane është një shenjë që tregon regon se Kriministri Kosovës duhet të reflektoj, Seruer ka thënë se është i sigur që Albin Kurti është në djeni për shqetsimet e Amerikanve, gjithashtu edhe presidenti Serb Aleksandr Vucic, por ju shpreh se është një gabim serioz që Washingtoni nuk po i dërgon mesazhe të forta edhe Beogradit. Një grup i senatorëve amerikan kërkoi nga administrata e presidentit të Shteteve të Bashkuara Joe Biden që të jap përparësi adresimit të situatës së përkeshsuar të sigurisë midis Kosovës dhe Serbisë. Këtë kërkesë ka komentuar dhe analist i Skënder Mingjozi, i cili u shpreh se janë disa arsye që kanë shtyrë ligjvencët amerikan të marrin këtë vendim. A i ka renditur duke theksuar se duke që senatorët përshojnë se diplomacia amerikane dhe ajo europiane nuk ka më fuqi të ullin palet në dialog. Si pas minjosit, ligjvencit amerikanë kërkojnë ngritjen në stekës në këtë kontekst diplomatik dhe realitet krize. Joe Biden ka qenjë antiserp në sensi e regjimin të Miloševiqit, ka qenjë zyrtar i lartë të administratës Amerikane, senator dhe më pas dhe vëndës president, i cili ka qenjë shumë i përfshirë në njarë të kësaj pjesit e Europës në një pro-shqiptari hapur. Ajo është një nga politikanët më të zëshëm të Amerikës moderne që ka folur qartë dhe fort, Madje ka thënë jemi të gatshëm të kodasim dhe të vrasim për interesat e shqiptarëve, dikur kur ishte mirëri, më i ri, më i fuqishëm. Natyrisht edhe sot quhet si lideri i botës së lirë, shkruan analisti Mingjozi. I shkruaj negociatori i Kosovës për dialogun me Serbinë, Edita Tairi, ka kundërshtuar fuqishëm opsionin për mbajtjen e një konference ndërkombëtare për veriun, duke bërë thirrje që populli të shprehet kundër me forcë. Sipas saj, kjo do të ishte e papranueshme dhe duhet kundërshtuar njësoj sikur okupimin nga Serbia. Një konferencë nërkomtare për veriu në është ideje papranuashme dhe rëzikshme. Populli duhet të përgatit e ta kundështoj, njësoj si shkundështua më kupimin nga Serbia, deklaroj të iri. Ideja e konferencës nërkomtare për Kosovën publikisht është shtyrë për para nga Kryeministri e Dirama, i cili në disa konferenca për media ka thënë se ka ardhur koha që Kryeministri Kurti dhe Presidenti Aleksandr Vucic të mbyllën brenda një sale dheri sa ta rrijet një marveshje. Gjatë kësa jave, Rama e ka dorëzuar edhe formalisht propozimin e ti në Bruxelles, gjatë takimeve me zyrtar të lartë atje, përfshirë presidentin e Komisionit Evropian, Michel dhe përfajsuës e lartë, Joseph Borrell.